Kandidati i majtë për Bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj, është ndalur në një bashkëbisedim me banorët të familjeve të vjetra tiranase për të marrë bekimin e tyre para garës së 21 qershorit. Veliaj premtoi se do hap një muze permanent për të rikthyer Tiranës ato vlera që i kanë munguar për një kohë shumë të gjatë sipas tij. Ne kemi një plan. Bashkë me qeverinë do të bashkëfinancojmë një projekt në fondin amerikan të zhvillimit për të transformuar komplet zonën e pazarit të ri. Është një zonë e cila po të transformohet dhe po të rikonstruktohet, i ka të gjitha hapësira të jetë një atrakcion turistik. Velia i ka qëndruar besnik premtimit se këto zgjedhje janë për të majtës dhe të djathtës, janë për qytetarin, pandasi politike dhe kryeqyteti është dëshmi për këtë fakt. Sa herë që vin fushatat, në fakt më shumë thellohen ndasit, ose të patën kshu ka qenë rregulli. Që fushatat ka qenë një vi demarkimi ku thoshin kush janë të kuq këtej, kush janë blu këtej. I mbaj mend ato ditët e para kur thoshin, po ti më vëlla je i Partisë Socialiste, ç'punge ti që jep legët e persekutuarve. Dhe tash më fal, tash po unë nuk kam marrë në një manual që më thotë puna e një ministri socialist është me i ndaj njerëzit tanët dhe të kujt. E Tirana prandaj është e bukur. Se Tirana është sot me klerik, po sot jetojnë dhe ata që shkatruan kishat dhe xhamia. Prandaj ky është qytet tolerant, nuk është qytet hakmarrës. Duke e konsideruar Tiranën si qytetin që mban barrën e 50% të ekonomisë së vendit, Veliaj tha se reformat janë të një rëndësie të madhe.